Edita, ose mirëmëngjes, në vartësi, se ku ndodheni. Sot kemi një rend dite ambicios. Do të flasim për edukimin kontabël në sektorin publik me shembuj të mirë të programeve mësimore, kurseve online dhe mjeteve mësimore. Është me interes të madh për shumë prej jush. Do të kryqëzojmë të fillojmë. Do jap fjalën zoti Daniel Bois, që është menaxher praktike për qeverisjen në rajonin e Evropës Azisë Qendrore. Dan, fjala është për ju. Faleminderit Jose, mirëdita të gjithëve. E kam për kënaqësi që ritakohemi. Në emër të Bankës Botërore dhe të ekipit të PULSAR-it, ju uroj mirëseardhjen të gjithëve në këtë workshop virtual të 12 tashmë të programit PULSAR. Tashmë në këto workshope online i quajmë biseda inteligjente interaktive. Këtë e bëjmë me pjesëmarrjen e përbashkët të kolegëve nga PULSAR-i dhe nga programi Focal nga Amerika Latine. Kjo vijon bashkëpunimin e ngushtë që kemi me komunitetin e praktikës për raportimin financiar, ndryshe quajtur në anglisht FinCop. Në prill kemi paraqitur në këtë komunitet të praktikës rezultatet e vrojtimit. Ideja ishte që të njiheshim me programet mësimore të bazuara në standardet në kombëtare të kontabilitetit për sektorin publik, dhe për të parë cili ishte interesi për të parë shumë të mirë për kurse trajnimi, kurse online dhe mjetet të tjera të cilat gjenden në vëndet e programit PULSAR apo mëtej në nivel global. Gjatë këti diskutimin inteligent dhe reaktiv, do t'i trajtojmë këto materiale, prezentimin nga këtë vështërimet të ndryshme, përfshirë edhe atë që ka që pra fali bazuar në përvojën e trajnimit të trajnuesve të SNGSP-ve si edhe praktikat që gjenden në vendet e programit PULSAR si edhe online. Në këto tre seanca së pari do të diskutojmë për do të prezantojmë pra një informacion për gjithë shumë programës si mërë të certifikimit pas taj në seancën e dytë do të prezantohet kursi online evropian në kontabilitetin e sektorit publik dhe në seancën e tretë kolegët nga PWC do të flasim për një instrument mësimor online i quajtur në anglisht IPSAS in the box që është përgatitur nga kjo shoqëri. Shpresojmë që do të kemi mundësi të diskutojmë për këto opsione të ndryshme dhe se si mund të përfitojnë të gjithë pjesëmarrësit prej tyre në mënyrë që të identifikojmë mjetet dhe instrumentet më të mira për secilin prej vendeve tuaja, si ju vetë, ashtu edhe palët të tjera brenda qeverive përkatëse për të formuar më tej për kontabilitetin e sektorit publik dhe bazuar në SNGSP. Ju uroj suksese në këtë aktivitet dhe shpresojmë që të takojmë edhe në aktivitetet të tjera në të ardhmen. Jose, ju are fjala është përsëri për ju. Faleminderit Dan, tani për të filluar seancën e parë, do doja t'ja jepja fjalën zonjës Natalia Konovalenko, ashtantare e ekipit për komunitetin e praktikës për edukimin. Ajo do të drejtoj këtë seancë të parë mbi shembujt e mirë të programeve mësimore për edukimin kontabël në sektorin publik. Natalia, fjala është për ju. Tani prezantimi është në rregull. Faleminderit shumë Jose. Ju uroj mirëdita të dërë kolegë. Dua të filloj këtë seancë sot me këtë diskutim për shembujve të mirë të programeve mësimore
të edukimit të kontabël sektorin publik. Në fillim, dua që t'ju jap një informacion përgjithshëm të programit mësimor të ACCAS për SNKSP-t. Do të shohim shkurtimisht edhe programit të tjera mësimore të bazuara në SNKSP. Do përpiqem që prezantimin ta përfundoj sa më shpejt në mënyrë që të lë hapësirë edhe për komente, pyetje dhe diskutime për kolegët për të folur edhe ata lidhur me përvojën e tyre sa I takon zbatimit të programeve të tilla mësimore. Atëherë, me pjesën e parë. Pra, zgjerimi I programit të trajnimit të trajnuesve të të personave të SNKSP-t është diçka që ka filluar në vitin 2018-2019, kursi paraprak u mbështet në certifikatën e ACCAS për standardet e kontabilitetit, standardet e kontabilitetit të sektorit publik, që ndryshe quhet edhe IPSAS CERT. Në thelb, ky kurs është përgatitur ENKAS për të ndihmuar pjesëmarrësit të mësojnë se cilat janë sfidat dhe si të përballin sfidat sa I takon vendin zbatim të SNKSP-ve. Po kështu, kjo arrihet duke parë kërkesat themelore të SNKSP-ve me të drejta e detyrimeve të konstatuara, standard pas standardi, si edhe duke ofruar udhëzime të ndryshme dhe se si është ka qenë praktika në nivel global. Kursi përbëhet nga 10 module, se cili, syresh, bazohet në aspekte specifike të SNKSP-ve. Këto module I janë në ekran, nuk do t'i lexoj të gjithë, se jam më së sigurt që jeni të familiarizuar me këtë program mësimor, me këtë kurs pra, I cili është I njohur tashmë, ndryshe konsiderohet edhe si moduli 1 I për të mësuar për standardin në kombëtar të kontabilitetit sektorin publik. Për ata të cilët kanë marrë pjesë në kursin online, mund të them se keni marrë të drejtën për të shikuar dhe për të përdorur materialet e mësimore, si edhe provimet dhe testet e ndryshme. Këto janë materialet më kryesore të kursit, disa për jush ende keni të drejtë që të shihni ato. Kjo paket materialesh nuk mund të kopjohen apo të shkarkohen. Pra, pjesëmarrësit, nxënësit, mund të përdorin këto materiale vetëm online gjatë kohës që kanë të drejtë të ndjekin kursin. Në të shojmë më me hollësi këtë pra zgjerim të programit të trajnimit. Së këta konë materialeve shtesë, mund të them që pjesëmarrësit që morën pjesë në seancat fizike, pra nga afër, morën dhe material të tjera shtesë, krasë atyre që ishin të trajnimit të trajnuesve. Pra këto janë materiale shtesë, të cilat përfshin prezentimet në PowerPoint për të 10 modulet, që në thelb paraqisnin të dhënat të kondensuara të materialeve mësimore online, si edhe përmbanin programin e kursit, një provim për të ushtruar ushtrime praktike dhe zgjidhjet përkatëse, vlerësim me shtesë dhe udhëzuesin për instruktorët e trajnimit. Këto janë materiale të cilat antarët e komunitetit praktikës për edukimin I kanë marrë, I kanë pasur në mundësi që të shohin. Cilat janë alternativat e tjera apo kualifikimet e kontabilistëve të cilat sugjerohen nga ofruesit e edukimit kontabël, siç është për shembull IPSA-ja, IPFM-ja e të tjera. Kur kërkuam kurset të tila, nuk është e gjetëm shumë syresh. Një
prej-tyre është edhe një konvertim I përbashkët nga të gjithë ofruesit, se thuajse të gjitha kualifikimet e profesioneve kontabël janë njësoj të përdorshme për sektorin publik dhe atë privat. Pra nuk ka kualifikime specifike për kontabilitetin pas qëhet financiar sektorit publik, edhe pse këto janë mjaft të ndryshme nga pas qëhet financiar të sektorëve të tjerë. Prandaj, kjo është arsye pse specifikat e kontabilitetit sektorit publik janë të përfshira në materialet generike të përgjithshme pra dhe nuk përbëjnë fokus të veçantë. Po ka disa kualifikime, për shembull CIPFA është një prej institucioneve që ka një kualifikim të tillë. Bëhet fjalë për institutin e autorizuar të financave dhe profesioneve kontabël të sektorit publik, është I vetmi organ I profesioneve kontabël në botë që ofron një kualifikim të tillë për sektorin publik. Në website-in e CIPFA-s mund të gjeni tre kualifikime të bazuar në SNGSP, një prej këtyre është kualifikimi profesional kontabël, CIPFA PQ, është kualifikimi profesional për menaxhimin në ndërkombëtar financiar publike, IPFM PQ, dhe kualifikimet për SNGSP përfshirë dhe diplomën e CIPFA-s për SNGSP dhe certifikatën e CIPFA-s, më falni, për SNGSP. Është një program mësimor, cili është shumë I ngjashëm me IPSAS CERT të ACCA-s. Në bazë të kërkesave tuaja të më hershme për të ofruar një informacion të përgjithshëm apo qoftë edhe për të hyrë në curriculum model të bazuar në SNGSP, mund të mbështeteni tek website I CIPFA-s. Programet mësimore për të tre këto kualifikime mund janë të shkarkueshme nga website-i dhe përmbajnë një përshkrim të hollësishëm të së cilit prej këtyre kurseve, siç unë ju sugjerova. Unë do të ndaloj këtu dhe e kam përnder të jap fjalën kolegëve të nderuar nga fakulteti ekonomik I Kievit, që ka janë antar të këtij komuniteti praktikës pulsare që për fillimit je në agent ka tre folës, po për shkak të problemeve në përkthim dhe të kufizimeve, në kohë, më jam dakord që vetëm një folës të prezentoj, por edhe dy folësit e tjerë e ndjekin për marrin pjesë në këta aktivitete. Nëse keni pyetje, mund t'ju adrejtojmë këto pyetje pas prezentimit. Natalia Ostapjuk, fjala është për ju. Faleminderit shumë, Natalia. Faleminderit shumë, të nderuar koleg. Mirëmëngjes, apo mirëdita. Jam profesoresh në Universitetin Kombëtar të Kievit. Pra jam profesoresh në Departamentin e Kontabilitetit dhe Departamenti ynë ofron programin e lidhur me kontabilitetin në sektorin publik. Ky prezantim synon që t'ju paraqes rezultatet e aktiviteteve tuaja të fundit për të krijuar një program shumë të mirë, shumë vjeçar për kontabilitetin në sektorin publik. Kjo histori fillon përpara disa vjetësh, por në vitin 2019 vendosëm që të krijonim një program master më vete për kontabilitetin në sektorin publik. Dhe nga vitin 2019 ne kemi veçuar këtë program master të sektorit publik. Kontabiliteti I sektorit publik, pra, nuk e di se mund të paraqesim edhe diapozitivët.
përse besojmë se programi ynë është më I miri në Ukrainë dhe është I voditshëm për punëdhënësit dhe për ata që diplomojnë, sepse ne përpiqemi që të përmbushim nevojat e punëdhënësve universitetet në dalim nga universitetet tjera, institucionet tjera që janë subjekte të sektorit publik. Mund të themi se programi ynë nuk ka shumë student, por kemi më shumë se sa 30 të diplomuar që janë punësuar në një sit e sektorit publik. Kur flasim për programin tonë, jemi krenarë pra vërtet që studentët që janë diplomuar të ne janë punësuar sepse ne përdojmë dhe aftësit profesionale dhe të komunikimit, jo vetëm në universitet, por edhe në shoqata dhe organizata të tjera, bëjmë aktivitetet të tila për shëmbull. Profesor Nikolaj Bonder, nga trupa pedagogjike, është antar I shoqatave të ndryshme në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencave dhe Ministrinë e Financave, dhe jemi përpjekur që të bëjmë çmos që ti punësojmë të diplomuarit prej nesh. Tani përpiqemi që të bëjmë çmos që të nxisim edhe studentë të tjerë që të marrin pjesë në këtë program. Pse jo në nivel bachelor, po në nivel master? Se në Ukrainë kemi më shumë njësi ekonomike të sektorit privat, kështu që kërkesa më e madhe është për sektorin privat. Por, programi ynë është krejt I veçantë, sepse në universitetet të tjera ka programe master të cilat janë të lidhura me drejtimin e sektorit publik, por jo me kontabilitet e sektorit publik. Prandaj dhe ne besojmë se qëllimet dhe misioni I programit tonë ndihmojnë që të ofrojmë rezultatet më të mira për studentët tanë. Në këtë diapozitiv, janë prezentuar informacionet, por edhe në diapozitivin tjetër, sepse dua që të prezentoj strukturën e programit tonë. Pse? Sepse jemi përpjekur që t'i vëmë bashkë të gjitha kurset e ndryshme për të krijuar aftësitë të nevojshme për sektorin publik. Kemi diskutuar për këtë me ministri të ndryshme, me punëdhënës të ndryshëm, me kolegë, në fushën shkencore, por mund t'ju paraqesim kurset tona të këtij programi. Ju lutem, diapozitivi tjetër. Katër janë elementet kryesore, është cikli I formimit përgjithshëm, cikli I formimit profesional, komponenti me përzgjedhje dhe formimi praktik. Këto janë të përcaktuar në programin tonë dhe janë shumë efektive për të fituar aftësitë të cilat janë të nevojshme për punëdhënësit. Kemi komponent lënd me të detyrueshme dhe lënd me përzgjedhje. Tek lëndët me përzgjedhje janë 25% nga kreditet e përgjithshme të programit tonë. Është shumë e efektive sepse studentët mund të përzgjedhin nga kurset më të mira, pra të cilat ato mund të përzgjedhin për të ardhmen e tyre profesionale. Për çfarë jemi krenar? Për organizimin e kurseve në kontabilitetin e sektorit publik, është kjo sepse produkti është aftësi për të krijuar politikat kontabël në njësitë e sektorit publik. Ne jemi
krenar për për kontabilitetin e drejtimit në sektorin publik. Pas vënjes në zbatim të kuadrit konceptual, sepse përpara disa vjetësh është zbatuar sonë PSP-ja krahas kornizës konceptuale kombëtare, kështu që po përpiqemi që ta trajtojmë këtë dhe është vërtet një temë e vështirë për kontabilitetin në proces. Se përpiqemi që ti mësojmë studentët tanë që të krijojnë politika kontabël dhe të bëjnë kontabilitet dhe drejtimi, sepse çështja më e që hasi më shumë pas zbatimit të kuadrit të një konceptuari, në fakt konceptual, ishte se si të bëjmë kontabilizimin e shpenzimeve. Siç mund ta shihni në programin ton, kemi gëshëtuar aftësit e drejtë për drejta me aftësit e tërforta. Për shembull, në komponentët e detyrueshme është përgjegjshmëria sociale, ndërsa në komponentët me përzgjedhjes, si zakonisht, këtë i kemi diskutuar me fundëndësit tanë. Dëshirojmë që ta zgjerojmë, jemi përpjekur që të japim maksimumin, jemi shumë krenar për produktet e programit tonë. Ka rezultate të këtyre aktiviteteve, kështu besojmë. Studentët tonë ja kanë qenë pjesëmarrës të trajnimit që është zhvilluar në Batumi të Gjorgjis në vitin 2020. Këto janë përfshirë ndër në studimin tonë, sepse kështu bëjmë sistemizim të dijeve për SNSP, po kështu edhe njemi me praktikat më të mira për futje në zbatim të SNSP-ve. Kjo është shumë e dobishme për procesin e studimit, sepse mendojmë që të diplomuarit për nesh i vlerësojnë vetë rezultatet. Pas kësaj, kemi ofruar, kemi përshkruar disa veçanti shkencore për metodikën e programit tonë. Për shembull, tezat e diplomave janë më efektive për punëdhënësit, sepse studentët kanë punuar me kuadrin e ri konceptual dhe e kuptojnë vërtet atë që bëjnë. Do duja që të falenderoja organizatorët e programit PULSAR, sepse gjatë këti trenimi në Batumi u përgatitëm për provimin e certifikimit të ACCA, sepse gjatë këtyre 5 ditve u morëm me bazën teorike të SNKSP-ve, morëm shumë detyra praktike si pas në SNKSP-ve dhe pas taj u bën disa provime që na përgatiti vërtet për certifikimin e ACCA-s. Produktet kryesore që kemi ofruar në procesin studimor të programit tonë për kontabilitet në sektorin publik, paraqiten në këtë diapozitiv. Ajo që kemi përmirësuar, si shpareqit dhe tyrë, që kemi përmirësuar metodikën për shpjegimin, kemi përmirësuar metodikën e përgatitjes së detyrave për seminaret dhe leksionet, kemi përgatitur rendin e për të dhënës shënimi shpjeguese për elementet e kontabilitetit të drejtimit në përputhje me SNKSP, sepse sigurisht SNKSP janë për pasqyrat financiare, por ato janë të ndërlidhura me kontabilitetin e drejtimit. Prandaj edhe ne kemi ofruar në trajnimin tonë, dhe kjo ka qenë gjë shumë e mirë, sepse kjo i ndihmon studentët që të kapërcin vështirësit, i kemi diskutuar gjatë trajnimit, kemi diskutuar edhe gjatë arsimimit online gjatë këti vitit të shkuar. Besojmë se
në rezultatet e përmirësimit të programit tonë. E kanë rritur aftësitë e kompetencat e pjesëmarrësve të studentëve. Në bazë të trajnimit tonë, kemi përmirësuar një disiplinë në programin e doktoraturës që kemi. Faleminderit shumë për vëmendjen. Jemi të gatshëm që të diskutojmë rezultatet tona dhe besojmë se mund të përmirësohemi edhe më shumë duke punuar së bashku me ju. Faleminderit. Faleminderit shumë, Natalia. Nuk e di nëse ka pyetje për Natalien, për universitetin. Ka për të dyja Natalien. Më duket se s'ka pyetje deri tani. Ka mund një pyetje të shkurtër? Ju falenderoj të dyjave për prezantimet. Desha të kuptoj. Ministria e Financave, si e percepton kurset që ju ofroni, pra lëndët mësimore që ju ofroni për kontabilitetin në sektorin publik? Faleminderit. Dekani ynë, zoti Nikola, mundën është antar i këshillit metodikës në pranë Ministrisë Financave të Ukrainës, për merë pjesë në këto takime. Si zakonisht, profesor Bondari diskuton me ne për fushat e reja, mbase, apo për nevojat e reja nga ana ekonomisë sektorit publik, siç dalin në pa nga ky këshill. Pra, ne përpiqemi që të ecim me të njëjtin ritëm me këshillin për metodikën dhe përpiqemi të diskutojmë me ata çdo problematikë, sepse mendojmë që Ministria e Financave e mund të jap vërtet feedback pozitiv. Këto janë aktivitete të përhershme. Pra, çdo muaj ne diskutojmë në fakultet dhe shtojmë diçka të re në programin tonë mësimor. Faleminderit. Faleminderit, nuk e di a ka pyetje të tjera. Kemi një pyetje në chat. Natalia, e pash pyetjen në chat. Pyetja është nga Sinja Katode. Pyet nëse këto kurse të veçanta për SNKSP mund të bëhen apo është i plot programi. Mase ka fjalën për programin e trajnimit të trajnuesve që kemi realizuar këtu në PULSAR. Nëse kjo është pyetje, atëherë kjo ka përfunduar në fund të vitit 2019, fillim vitit 2020. Qëllimi ishte që të riteshin kapacitetet për thuajse 100 instruktor në nivelit të parë, në mënyrë që këta pastaj tua përcjellin një orit e fituara personave më tej. Jam bërë shumë trajnime në nivel të dytë, është realizuar në anglisht faktikisht, në gjuhën angleze, edhe kjo ka qenë edhe një prej kufizimeve që kemi parë dhe do të flasim për këtë edhe sot. Kjo është përgjigja Sindjas. Nuk e di, Patrik, nëse dëshiron që të shtosh diçka për këtë. Jo, ishte më së perfekte. Faleminderit. Jose, kam edhe unë të njëjtën pyetje dhe tani sa i takon gjuhës. Nuk e di nëse u përmend në prezantim, por nuk e vura re nëse për këtë program është në anglisht apo është në gjuhë tjetër. Faleminderit. Ky program që kemi ne është në ukrainishtë, po njëkohësisht kemi edhe një program tjetër në
anglishte në fakultetin ton, por programi ose mori I programit ka elementin e detyrueshëm që është anglishtja e biznesit. Për krahas aftësive drejt për drejt profesionale që marrin studentët në ukrainishte, gjuhë e biznesit në bazë të dy diskutimit fundit me studentët, pra, këto I qenë zhvilluar në prill dhe në maj, studentët tanë janë të kënaqur me anglishtën e biznesit që përdorim, që mësojmë pra në fakultet. Pra u japim edhe aftësi të gjuhës angleze në nivele master për sektorin publik, ne për I flasim vetëm në ukrainishtë, por duke mësuar për anglishtën e biznesit, masë studentët e marrin mundësin për të rritur dije dhe aftësit e tyre për të informuar më tej për së në KSP-t, sepse trajnimi në Batumi u zhvillua në gjuhën ruse, sepse kishim pjesëmarrës nga vendet e ndryshme që flasin edhe gjuhën ruse, por në platformën IPSAS për certifikimin për katës, provimet zhvillohen në anglisht, pra anglishtja është e përhapur edhe në Ukrainë. Kemi edhe një pyetje. E cila kërkon të di nëse organizohen kurse të tjera për SNKSP në spanjisht, sepse është një nga arsyet përse sot do ta trajtojmë këtë çështje, duke treguar se cilat instrumente ekzistojnë dhe në gjuhë të tjera. Normalisht SNKSP-ja për shkak të kërkesës që nuk është shumë e lartë, nuk ekzistojnë shumë mundësi që të kemi kurse të përkthyera jashtë anglishtes. Ne ju dëgjojmë dhe sa herë që na jepet rasti, e trajtojmë. Kemi një pjesëmarrës që dëshiron të bëjë një pyetje Dianesu. Nuk e di nëse do ta bëj pyetje në chat apo nuk e di Irma, mund t'i japim mundësinë që ta bëj direkt. A e hoqi dorën, mbase e ke ngri dorën gabimisht, atëre. Ju falenderoj të gjithëve, për sa I takon kurseve që lidhen me SNKSP-n, dua të shtoj një element të vogël. Ne besojmë vërtet se I mësojmë studentët dhe nëse duan të certifikohen në shkallë ndërkombëtare. Ne përpiqemi të krijojmë testet, provimet, detyrat, leksionet në mënyrë të tillë që të parashikojnë dhe kërkesat e certifikimit ndërkombëtar. Të gjithë studentët duan të bëjnë më shumë për vendin e tyre. Faleminderit. Faleminderit shumë Natalia. Tani kalojmë tek Natalia Konovalenko për të paraqitur seancën tjetër. Faleminderit shumë Jose. Të kalojmë te seanca tjetër. Dhe nëse keni pyetje për seancën e parë, mund t'i bëni ke rubrika pyetje dhe përgjigje. Në këtë seancë, do të përqendrohemi te kurset online. Një model, një kampion I programit online. Kursi është I disponueshëm online dhe ftoj Peter Larson dhe Ellen Hansen të flasin për këtë kurs. Peter, ke fjallën. Peter nuk ka hapur mikrofonin.
Faleminderit shumë për ftesën. Shpresoj që tani më dëgjoni, më duket se po. Jemi shumë të kënaqur dhe krenar në fakt që na ftuat dhe që na dhat mundësinë të flasim për punën tonë, punën që kemi bërë. Kemi përfunduar në fakt në gusht të 2019-s. Kur them ne, flas në shumës, e kam fjalën dhe për Ellen Hauschtein, që është bashkë koordinatore e programit DIEPSAM. Unë quhem Peter Larson, isha kryesues i grupit që morë me projektin. Tani do të flasim për rezultatet e projektit tonë, që ishte projekt i Erasmus Plus, financuar nga BE-ja, dhe ishte një kurs online me qasje të hapur dhe një tekst mësimor që jepet pa para, falas pra, të cilin do ta paraqesim pak më poshtë. Rezultati I këti projekti pra DIEPSAM është në anglisht, pra është instrument që është në anglisht. Pikë së pari, dua t'ju shpjegoj se çto thot DIEPSAM dhe kush është përfshirë në këtë projekt. DIEPSAM do të thot zhvillimi dhe zbatimi I moduleve të kontabilitetit në sektorin publik europian. Pra, kontabilitetin në sektorin publik në Europë, ka një keqë kuptim, do njëherë nuk kemi modul për kontabilitetin europian e sektorin publik, sepse nuk ka drejta një standarte. Pra ndaj ne japim informacion për zhvillimet më të fundit të kontabilitetit në sektorin publik, si që bëhet në praktik, si që ndodhë në praktik në shtetet antare dhe bëhes. Për momentin, projekti si shtash përfundoj në 2019 në gusht në fund fare, Shikoni, kemi dy rezultate, dy produkte, kemi video, kurs online, kemi edhe një tekst mësimor plotësues ka modulet video dhe textbook. Kanë marrë 5 universitete pjesë që kanë tradita të ndryshme. Së pari në krye kemi Andy Wynn, lektor në Universitetin e Leicesters, pasaj profesoren Susanna George, që punon në Universitetin e Coimbra-s, kemi angazhuar edhe Lasa Ulas Vetra, profesor në Universitetin e Tampere-s, në Finland, dhe nga Austria, kishim dy kolege që morën me këtë punë, profesore Hilgers dhe Ellen Hossin, pra dhe Peter Larson nga Universiteti I Rostockut. Edhe unë nuk e di pse emri më shkruar me gërma të zeza, që gabimi vogël. Duhet të theksonim emrin edhe Elenës. Pra Elenës nuk I ka dalë me gërma të shquara. Duhet të theksoj se si dikush që nuk është në favor të kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet të konstatuara, personi nuk ishte dakord dhe ka paraqitur mendimet e tij për kontabilitetin me bazë monetare që kemi përfaqësuar e përqyruar në librin ton. Në diapozitivin tjetër, shikoni një përshkrim të prezantimit, është struktura kështu, si që shikoni, do t'ju rëfej disa hallësi për modulet dhe pastaj do të vazhdojmë me disa ide për materialet e leksioneve.
Pastaj do të shohim edhe disa shembuj të videove. Ku të informojmë mirë. Në fund mungon ajo pra seanca e pyetjeve përgjigjeve. Ju do të keni mundësi të bëni pyetje dhe ne shpresoj do të jemi në gjendje të përgjigjemi. Që të kënaqeni me përgjigjet tona. Së pari, duhet të kthehemi te tema kontabiliteti në sektorin publik. Çdo të thotë kjo. Duhet të vendosim se si do ta strukturonim modulën apo modulet tona. Dhe kjo del në diapozitivin tjetër. Siç e shikoni këtu, keni strukturën e moduleve. Mënyra si e kemi strukturuar është kështu. Në fillim, pra në kolonën e parë, është tema. Pastaj vjen motivimi. Kemi theksuar se si kontabiliteti në sektorin publik është zhvilluar me kohë. Pra, historinë e kontabilitetit në sektorin publik duke filluar me vitin 5000 përpara Krishtit në Kin, për shembull. Pastaj kalojmë, flasim për teorinë e kontabilitetit, diskutojmë sfidat e harmonizimit, problemet dhe pastaj përqendrohemi ke IPSAS apo ke SNKSP-ja. Këtu, siç e shikoni, nuk fokusohemi vetëm ke SNKSP. Po e shikojmë nga një këndvërshim më i gjerë. Flasim për ide të ndryshme rreth kontabilitetit në sektorin publik. Pastaj vazhdojmë me llogaritë konsoliduara, pasqyrat e konsoliduara dhe idet që do të paraqesin janë kryesisht të bazuara në SNKSP. Veçanërisht metodat e konsolidimit leksioni 13 ku japim shembuj të konsolidimit janë kryesisht të bazuara në SNKSP. Në fund kemi perspektivat e harmonizimit, sfidat e ardhshme të kontabilitetit në sektorin privat, ide për SNKSP. Duhet keni parasysh fakti që kemi përfunduar me këtë projekt në 2019-ën dhe punuam 3 vite për të. Dhe kur filluam, menduam se do të ishim në gjendje të jepnim një ide të vërtet për atë që është SNKSP. Por, si që dini ju, IPSAS, nuk ekzistojnë, kështu që nuk e dim si do t'jen pra, standardet europiane. Nuk janë përgatitur ende, nuk janë bërë të njohura, publikuar. Kështu që janë ide më të përgjithshme lidhur me IPSAS. Pra, SKSP. Pra, kontabiliteti i raportimit në Europë, po shkruajmë në terma më të gjëra, fushëve primi i kontabilitetit në sektorin publik, dhe si mund të formëzohet ai shpjegojmë aty, edhe dallimet midis kontabilitetit me bazë monetare dhe me të drejta dhe detyrimet të konstatuara, kemi një diapozitiv që flet për aspektet themelore të mbajtjes llogarive me booking, si themi? Pra për kontabilitetin në sektorin publik, që është shumë interesante për ata që janë të interesuar për këtë temë, cilat janë dallimet dhe ajo që është praktika e zakonshme. Kur janë me bazë të drejtash detyrimesh të konstatuara, në teori i japim ide se si mund të formulojmë buxhetet, kontabilizimi i buxhetit dhe
kuadrat alternative që mund të ekzistojnë në sektorin publik dhe cilat parimet të kontabilitetit janë me vend për sektorin publik. Pasa kemi sfidat e harmonizimit, si që shikoni ka shumë gjëra aty, shohim së në kësë po si ide harmonizimit, diskutojmë IFRS-t, modelet e ndryshme që mund të ndiqen lidhur me IPSAS, apo së në kësë po diskutojmë gjithashtu edhe ajo, ato që janë me rëndësi për statistikat kombëtare apo ndërkombëtare, GIFS. Pastaj fokusohemi ke SNKSP-ja IPSAS. Kemi një diapozitiv të shkurtër të program, historia, për shpërndarja dhe përdorimi, kuadrin konceptual diskutohet dhe krahasohet me kuadret të përzgjedhura kombëtare nga partnerët, vendet partnere, komponentët e raportimit shpjegohen dhe pastaj ka dy leksione nga Jani dhe unë që japim një ide të përgjithshme të SNKSP-s për tema konkrete. Leksioni 10 është teorik, neve shpjegojmë dhe informojmë për përmbajtjen për IPSAS specifike për sektorin publik dhe e përdorim këtë njohuri duke pasur disa përsëritje aty për të kaluar te leksioni 11 që përfshin rast studimor për këto tema specifike të sektorit publik. Filloj me inventarin nga i cili nxjerrim një bilans hapës dhe pastaj kemi raste që duhet i regjistrojmë, pastaj është bilanci përmbyllës dhe do ta shpjegojmë me holësi më vonë. Pra janë leksione të orientuara nga praktika, të mos leksioni 10 dhe 11, ku vërtet mund të përpiqeni të përdorni një urit tuaja, mund të mësoni ca gjëra të reja. Kemi disa shembuj të mbyllur të themi, me qëllim që ju ta kuptoni vërtet se çdo të thotë të përgatitësh pasqyra financiare, çfarë duhet bësh, çfarë duhet të përfshish. E njëjta ide përsëritet në leksionin 12 dhe 13, ku diskutojmë pasqyrat financiare të konsoliduara, strukturën, tabelën e përmbajtjes, të këtyre leksionet do të shohim më vonë, metodat e konsolidimit. Nuk kemi përfshirë ndonjë rast studimor si në leksionin 11, por shpjegojmë metodat e konsolidimit dhe japim disa shembuj të vegjël, ku në fund fusim një, regjistrojmë një hyrje dhe të ushtrojmë, të përpiqemi, të imitojmë atë që duhet bërë kur duhet të përgatisësh pasqyra financiare të konsolizuara dhe në fund fare kemi harmonizimin. Ajo që ka rëndësi të dini është se nuk është e thonë të ndiqni këtë renditje, nuk është e thënë të imeni të gjitha modulet. Ata janë të mbyllur në vetë vete, që ndrojnë në vetë vete, mund të përzgjidhni dhe mund të ndryshoni renditjen. Kjo ishte një gjë shumë e rëndësishme kur ne dolëm me këtë ide, që është i përshkallësuar. Mund të merrni për shembull përmbajtjen e SNKSP-ve apo IPSAS, që ose një të interesuar, por edhe për e tyre mund të merrni leksionet e ndryshme dhe përshkallëzimi pastaj është baza mbi të cilën ne mbështetemi për të përdorur këto materiale në kurset bachelor dhe master. Dhe ne kemi parë shumë bujë se si
I bëm këto kurse në Rostock, do ta shohim këtu ke këtu diapozitiv. Unë dhe Ani filluam në semestrin e dimrit 2017 me modulat të përzgjedhura, nuk janë të detyruara, janë me zgjedhje. Studentët vendosin vetë se për kë duhet duan apo jo të bëjnë kërkesë. Dhe zbatuam një modul në nivelin e bachelorit dhe një në nivelin e masterit. Idea bazë për nivelin bachelor was ishte që të shikoheshin videot, të bëheshin përzgjedhjet për këtë kurs bashkë me studentët në klasë. Dhe pasaj ndalonin videot dhe bënin disa pyetje, përgjigjeshim disa pyetjeve për të kuptuar gjërat, sqaronim gjërat që kishte dhe ndihmonim që të kuptonin termat e gjuhës angleze që janë mjaft specifike, që jo gjithmonë njihen nga studentët me këto terma specifike. Terma të ndryshme. Pra, ideja jonë ishte që të njihnim studentët me veçorit e kontabilitetit dhe sektorin publik për të rritur ndërgjegjësimin e tyre lidhur me metodat ndryshme, bazë monetare për kundrejt detyrime drejtat konstatuara, dhe për shumëll mësëm që janë shtetet antare për kundrejt IPSAS-it, harmonizimi, arsyet, nevoja për të, dhe të informonim për status kone EPSAS-it, pra të standardeve europiane, aftësit për të pareqitur për të prezentuar një leksion, një temë. Për mes eseve apo raporteve, 10-12 faqesh në krahasim me nivelin master, këto janë të thjeshta, pra temat të thjeshta. Në rastin e masterit, ideja bazë ishte që të kishim një klas ku niveli punës është mjaft i madh, video duhet i shikojnë në shtëpi dhe pastaj kur vinë në klasë diskutojnë për këto video që të sqarojmë çështjet pa qarta, por njëkohësisht duam që të diskutojmë për temat, për standardet, për mënyrën se si i hartojmë për shumë kontabilitetin në fushat të ndryshme të kontabilitetit. Ata duhet të din diçka në fund të këti kursi për regjime, standarte të ndryshme, të mira, të këqijat, reflektime, kritike për regjime të ndryshme, pra, cili regjim është më i mirë se një tjetër, pse është njëri është hartuar ndryshme, ku objektivi i kontabilitet ndryshon, me qëllim që ata të reflektojnë në mënyrë kritike për standarda, të nxjerrin, të hartojnë prezantime dhe në aftësitë e buta, do më thënë aftësitë për të punuar me mjetë elektronike, por dhe për të moderuar seanca paraqitje të diskutoni, të angazhojshë në diskurse shkencore. Këtu u dha detyra për të bërë ca punë kërkimore, 10-12 faqesh, për temat me cilat do të punoni. Do një herë ishin shumë të ndryshme temat. Gjithsesi ata duhet të paraqisin diçka pasi të kishin studiuar literatura të ndryshme, të dinin pastaj me idet e tyre. Pra nga arkesa e punës në nivelin bachelor
është 180 orë pune. Dhe si që tha, këtë kurs e kemi bërë 4 herë deri, kemi dhënë 4 herë gjithmonë në dimër, por tani do ta ndryshojmë këtë për shkak të profesorëve që I ftojmë për të dhënë leksione. Pra disa do t'i përfshim në të vinë në verë, në verën e 22-shit. Dhe kaq kam për tani, për momentin, lidhur me modulet. Eni do të vazhdoj me materialet e leksioneve. Do t'u jap disa shëmbuj. Dhe me sa di unë, ajo do të na japi dhe shëmbuj nga videot. Eni ke fjallën. Faleminderit, Peter. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje dhe faleminderit që keni ardhur. Do të vazhdojmë me materialet e leksioneve. Më lejoni të theksoj. Sigurisht Peteri shpjegoi si e kemi bërë këtë kurs në fushën akademike. Po ne flasim me ju si profesionist. Pra duhet t'ju tregoj se si mund t'i përdorni ju këto materiale dhe do t'ju tregoj disa, do t'ju flas për disa nga produktet që kemi përgatitur. Këtu I gjeni materialet tona, kemi platformën tonë online, do t'ju tregoj linkun që e keni këtu, do të merrni dhe materiale bashkë me linkun. Pra kemi universiton të hapur në Universiteti I Rostokut, të gjitha janë të mundshme për t'u përdorur, t'i shkarkuar. Ja, edhe të keni të futeni në kurs. Pas një minuti do të tregoj se si mund të regjistroheni. Është I vetmi hap që duhet të ndërmerrni me qëllim që të përdorni gjithçka që keni aty. Është falas kursi. Mund ta përdorni në mënyrë fleksibël, nuk është e thënë që të ndiqni të gjitha leksionet, por ato që ju interesojnë. Por është në anglisht. Edhe pse ishim partner nga 4 vende të ndryshme, 5 vende të ndryshme, materiali është gjithsesi në anglisht. Por prapë mbase është I dobishëm për ju dhe për shoqatat apo institucionet që përfaqësoni. Është si një udhërrëfyes. Nëse do të më lejoni, do të jap një rekomandim, është mirë të filloni me leksionin numër 1, se përfshin edhe është si punë fjalor thi, shpjegon termat që mund t'ju duhen lidhur me kontabilitetin në sektorin publik, do t'ju rekomandoja ta fillonit këtej. Sepse po të shikoni objektin e modulit, I referohet qartësisht sektorin publik. Dhe flasim për sektorin e qeverisës së përgjithshme. Nuk flasim për korporatat publike, që bën pak a shumë IPSAS, pra si niveli qëndror, federal dhe vendor, si kurse dhe si, pa pjesën e sigurimeve shoqërore. Nga burimet e kontabilitetit, informacionit kontabilitetit sektorit publik, në modurin ton, përfshim raportimin e bugjetit dhe të kontabilitetit, bugjetimit pjesërisht, gjithçka që ka të bëjë për raportimin financiar dhe kontabilitetit. Gjithçka që ka të bëjë me informacionin financiar që jepet palëve të jashtme. Përmendim pak edhe kontabilitetin në menaxhim apo në drejtim dhe për raportimin për qëndrueshmërinë dhe e integruar që është edhe pse nuk është se e mbulojmë në modul. Një nga leksionet ka të bëjmë me statistikat financiare të qeverisë, po si që shikoni, nuk e kemi theksuar për të treguar që nuk ka qenë fokus I kursit aty. Përsa I takon llojeve të kontabilitetit, si shta Peteri, patëm disa diskutime me ekipin e projektit, sepse pati opinionet të ndryshme, se çfarë ka rëndësi në sektorin publik. Pra, të shpjegojmë se nga sistemi I regjistrimit është sistemi I regjistrimit të njëjtë dhe të dyfisht me fokusi është
ka qenë ke regjistrimi I dyfthish dhe koha kur njihet kontabiliteti me drejta detyrimit konstatuara. Pastaj fokusi gjeografik, kryesisht kemi parë vendet të caktuara të PS, që ishin pjesë e konsorciumit të projektit, ka disa leksione për së në këpësa kur kolegët krasojnë kuadrin konceptual bë me këto të vëndeve të përzgjedhura. Dhe mund jetë me interes për të parë dalimet mundësi që ekzistojnë për të kaluar pak nga kuadri I IPSAS bë. Edhe arsyet pse mund të devijosh nga kjo. Për regjimin e kontabilitetit, kemi përfshirë standardet e kombëtare pra IPSAS dhe IFRS-ën, edhe IPSAS, aq sa mundëm, pastaj kaluam te standardet kombëtare që kryesisht janë të mbështetur pjesërisht në IPSAS, në Austrinë dhe në pjesën e Finlandës ka regjimin e vetë. Teknjësia e raportimit mund ta keni parë nga struktura e leksionit, se kemi mbuluar deklarata financiare të veçanta, por dhe pasqyrat financiare të konsoliduara. Kjo është pamje e ngrirë e fotografuar kur hyn në kurs, po kur hyn në kurs është një video nga një koleg nga Finlandë I cili shpjegon kontabilitetin buxhetor dhe buxhetet. Fatkesisht nuk mund të shkarkohet, kështu që për të parë video një I detyruar që të regjistrohesh. Do t'ju të regoj për, si mund të regjistrohen, si universitet, dhe pastaj mund të shikoni video. Por, për se cilin prej leksioneve ka diapozitiv të cilët mund t'i shkarkoni. Këtu për shembull është kolegja nga Austria, e cila po shpjegon konvergjencën me dy sektorit kontabilitet të sektorit publik dhe statistikat financiare shtetërore. Këtu, do të jetë mjaft me interes për ju, me siguri është një për leksioneve mbi SNKSP-t, për kuadrin konceptual, kolegja, Susana George, e cila po shpjegon me holësi, është kuadrin konceptual të SNKSP-ve, ku po shpjegon se cilat janë elementet e kontabilitetit. Këtu është një shembull për shkakun ku ajo po shpjegon se si përkufizohen detyrimet dhe se si bëhet kontabilizimi I detyrimeve. Pra është një hyrje, po një hyrje e holësishme për kuadrin konceptual të SNKSP-ve. Ajo që desha të shikojmë tani është ajo se çfarë mendojmë ne është se është me interes leksioni numër 11, ku ofrojmë një rast studimor për ju, ku synimi është që së bashku me studentët të zgjidhet, pedagogu të zgjidh një rast apo disa raste nga jeta e vërtet e kontabilitetit sektorit publik, ku paraqiten problema të ndryshme të kontabilitetit, të cilat shpjegohen duke përdorur standardet SNKSP, cilat standardet duhen përdorur, cilat janë përkufizimet, çfarë zbatohet, për shembull cila metodë mati duhet përdorur, ku punohet nga afër me pjesëmarrësit lidhur me publikimet e BSNKSP-s. Fokusi është tek ato SNKSP që janë specifike për sektorin publik, për shumë nga njëra anë SNKSP 16, aktive dhe afatgjata materiale, pas që është një veçanti e sektorit publik, është që të flitet për transakcionet pa këmbim vlere, dhe kontratat e koncesioneve të shërbimeve, që është në GSP 32, cili gjithashtu të trajtohet në këtë leksion. Shikohen regjistrimet e ndryshme kontabël që bëhen, nga ana e llogaris, nga ana e kontabilitetit, dhe pastaj edhe si paraqiten në pasqyrë. Shpresoj që mund ta shihni shkretuesin e internetit, shikoni adresën, është shumë e lehtë, mund ta vendos edhe në chat, është
e shkryuar aty, pra mund të hyni. Do ta vendos linkun në chat më pas. Këtu keni linkun, që është linku I parë për të hyrë në Universitetin e Hapur. Dhe pastaj mund të hyni, këtu keni edhe librin më simor. Pastaj këtu janë përmbajtjet, leksionet, për shumë e vetëmja pengesë është që nëse doni që të regjistrojni, sigurisht, besoj është e kuptueshme, është që është në gjermanisht. Po këtu poshtë, për shumë, keni shpjegimet se si mund të ndiqni këtë procedurë. Po të klikoni këtu, merrni informacionin. Ja, ky është një prezantim në hapet kërë prezentim, ku shpjegohet me olësi se si mund të ndryshoni gjuhën, si mund të bënë regjistrimin. Mendoj se nuk do të ishte në një pengese madhe. Basi shpjegohet kjo. Pas si bëjt kjo, pasi keni bërë këtë, atër, hynit në kurs dhe këtu gjeni të gjitha prezentimin. A mund të në vizoni e këtë që së përna të reguat? Pra, ju duhet vetëm emri, adresa e-mailit dhe duhet vendosni passwordin, fjalëkalimin, asgjë tjetër, shumë e thjeshtë. Më falni që ju ndërhyrë. Po, dhe këtu është struktura e këti kursi. Këtu mund të përzgjidhni leksionet që dëshironi të shihni. Atëherë, këtu mund të shihni videon. Nuk do të atërgoj video të një, po këtu mund të keni dhe diapozitivet, të cilët mund të hapni dhe të shkarkoni, dhe këtu keni edhe linkun në atë kapitull, që është kapitulli përkatës në librin mësimor. A që është me vlerë për ju, është ta që mbura pikër ishtë në kësëpët, është një rast studimor, që që shini, të cilin mund të shini vetë, A që kemi përgatitur për është material për rastin studimor për trajnime. Dhe pra qitet këtu, pra keni dhe një flet të paplotësuar ku shien të gjithat transakcionet. Pra kjo është prezantimi e rastin studimor që është bilanci hapës. Dhe këtu pastaj keni edhe se si caktohen këto në vendet e ndryshme të pasqyrës bilancit për zërat e ndryshme dhe këtu është pasqyra e bilancit hapës. Këtu shpjegohet çdo hap, jepen dhe zgjidhjet më pas. Këtu filloj me transakcionet e ndryshme, por shumë këtu është blerja aktiveve. Kështu mund të shihet informacioni se si është situata dhe pastaj jepen detyrat e ndryshme që duhen plotësuar dhe mund të plotësoni gjithçka këtu në hapësirat e posaçme dhe për zgjidhjet mund të shikoni ose diapozitivet ose video. Duhet të jetë besoj me interes për ju dhe një rast I ngjashëm që është I plot, por edhe që është I përcaktuar për metodat e plota, këtu keni materialet për rastet studimore për trajnim. Unë po e ndaloj këtu prezantimin tim dhe e jap fjalën përsëri Peterit, cili mund të thotë diçka për produktet përfundimtare. Faleminderit. Faleminderit, Ellen. Kemi dy produkte intelektuale. Një janë videot, dhe materialet plotësuese dhe produkti dytë është libri mësimor dhe si që shini në diapozitiv që quhet kontabiliteti evropian sektorin publik ose kontabiliteti sektorin publik evropian është nga shtëpia botuesi e universitetit mund të blini versionin e shtypur, por mund të shkarkoni dhe falas dhe të shtypni vetë.
nuk keni opsione të ndryshme, mund të shkarkoni të gjithë librin pra, siç është, dhe aty keni linkun tek doi ose mund të shkarkoni kapitujt për katës. Nuk ka asnjë penges rajonale, mund të shkarkoni nga gjithë bota. Kësë është vendosur kufizim geografik. Këtu, shojmë përmbajtjen e këti libri, mësimor, kemi 14 leksione, që do thotë se janë 14 kapituj, nga një kapitull për leksion. Dhe këta kapituj përfshin temat për diskutim, vlerësimet dhe zgjidhjet për se cilin kapitull. Këto vlerësimet, prodhime pra, bëhen si me pra bëhen me disa përgjigje të cilat mund të zgjedhësh. Kemi pastaj kapitullin hyrje, përfundim dhe kapitullin fjalorth terminologjik. Dhe fjalorthi terminologjik përmban përkufizimet më të rëndësishme të termave të përdorur. Dhe siç e shihni, në diapozitiv mund të shkarkoni edhe kapitujt nëse ndjek linkun e shkarkimit të librit dhe vijon që të ndjekësh atë është ku është numri kapitullit, mund shkarkosh atë kapitull. Unë e përsëritë shpesh, nuk lodhem së përsëritur që është papagesë. Në diapozitivët në vijim, në paraqesim strukturën e kapitullit 11, rastin studimor, që është hyrja dhe përshkrimi rastin studimor, transakcionet e përzgjedhura për aktivet afatgjate materiale, transakcionet e përzgjedhura për transakcionet pa këmbim vlere, dhe e nënvizojmë në veçanti këtu që kemi, pra që është edhe matja e parë dhe matjet e mëpashme. Paraqitet edhe standardet e zhvlerësimit që kanë lidhje me këtë, pra duhet të përmendim dy, pra zhvlerësimi i aktiveve jo gjeneruese dhe struktura e pasqyrë financiare të konsoliduara si pjesë teorike që është kapitulli 12 ku janë përfshirë disa raste studimore. Në materialet e leksionit kemi vetë vlerësim. Libri mësimor gjithashtu përmban material për vetë vlerësim. Kryesisht me që të përzgjedhësh nga disa opsione, por jo të gjitha. Deri tani nuk bëjmë provim në këtë kurs, që do të thotë se nuk mund të merrni, të themi një certifikat apo vërtetim zyrtar se e keni kryer këtë kurs. Vetë vlerësimi mund të kryhet kur i shikon pyetjet dhe përgjigjet në përfundim të secilit diapozitiv të leksionit. Libri përmban edhe pyetje dhe zgjidhje për vlerësim. Në të djathë, si shini, këto pyetje nuk janë gjithmonë. Thashtu si kur ti është përzgjedh një përgjigje, por ndonjë një herë dhe duhet të bësh disa për logaritje. Gjithka, kjo kemi dashur të ja prezentojmë deri tani, e shini edhe në website-in tonë, me kënaqësi do përgjigjemi pyetjeve tuaja tani. Faleminderit shumë. Faleminderit kolegë dhe kolege, shumë interesant, një prezantim shumë interesant. Mendoj se ka qenë interesant për të gjithë kolegët. Nuk e di ata që kanë pyetje ose mund t'i bëjnë në kutin pyetje përgjigje apo në chat ose mund të ngrini dorën edhe të merë një fjallën për të bërë pyetjen. Ndërko, ka shumë pjesëmarës të cilët janë regjistruar për kursin apo për materialit e ndryshme. Këto materialit
janë vërtet interesante dhe të dobishme dhe mund në base mund të jenë të dobishme për pedagogët që profesorët e cilët marrin pjesë në këtë aktivitet. Lidhur me këto, unë kam një pyetje. Nëse ndonjë për universiteteve apo profesorëve të tjerë do doni që të përdonin materialet e këtij programi të këtyre disiplinave, a kanë nevojë për ndonjë gjë nga universitetet? Duhet të kenë marrëveshje? A keni menduar për standardet apo për të pranuar në këtë kurs edhe nga vendet të tjera? Përgjigjja është e lehtë. Kushdo që është interesuar mund ta bëj, mund ta përdorë më saktë. Pra nuk ka asnjë kufizim. Ne kishim ndërmend, po sa vitëm, donim që të kishim orë mësimit përbashkëta me universitetet të ndryshme, që të bënin në klasë apo me ekran të madh. Pra kishim këtë ide për të diskutuar videon së bashku, por orarët e kolegëve të ndryshme, të kolegëve pra ishin kaq të ndryshme sa që ishte vështirë që të marrin pjesë bashkërisht. Por mund të bëhet faktikisht. Ka, nëse ka përfaqësues, persona të interesuar nga vende të ndryshme të bashkëpunojmë, kanë dëshirë të bashkëpunojmë, që ta kemi së bashku, ta drejtojmë, ta zhvillojmë së bashku këtë kurs, këtë lënd në orë të përbashkëta mësimore, jemi të hapur dhe për këtë ide. Faleminderit shumë, Peter, dhe një pyetje tjetër, sigurisht ka të bëjë për gjuhën. Kjo është vetëm në gjuhën angleze. Ka përkthime në gjuhë të tjera? Jo, s'kemi planifikuar që të bëjmë përkthim në gjuhë të tjera. Për mua, është shumë e dobishme që të jetë në anglisht. Të lexuar të standardeve së në KSP në një gjuhë tjetër nuk do ishte e mirë, mendoj unë, për posa anglishtes. Janë termat dhe sidomos nëse të intereson kontabilitetin ndërkombëtar, që janë së në KSP-t, është e dobishme që ti shohësh në anglisht. Sinqerisht, do të nënvizoje një kufizim të mëtejshëm të këti kursi, që është që sështë përkthyer në gjuhë tjera dhe s'planifikohet që të përkthehet në gjuhë tjera. Problemi është tani është që ai që keni parë edhe në Elen, materialet në leksion janë deri në gusht të vitit 2019. Pra Elen e nënvizoi një kuadri konceptual i kësë mësimove është nga vitin 2014, në kohë që tani që në vitin 2021 kemi një kuadër të ri konceptual për së në kësë përdi cili nuk të rejtojt fare në këtë kurs. Dhe standardet janë ende në fuqi, por nuk do t'jenë në fuqi në të ardhmen. Do të zëvëndsohen nga standardet të reja dhe të ishë një problem të cilin e kemi diskutuar në konsorcium, është që si mund të bëjmë një lloj përditësimi të këtyre materialeve në të ardhmen, që nuk e kemi vendosur deri tani, sepse nuk kemi vendosur, sepse nuk kemi fonde ende. Pra, na duhen burime, sidomos na duhen shumë kohë, na duhen dhe kapacitete personale,
mbështetje për ta bërë këtë gjë. Prandaj jemi ende në diskutim. Por nuk kemi në një plan konkret deri tani për të përgjithsuar materialet. Një ide ishte që të kontaktonim shtypëbotuesit të universitetit, universitarin pra, mbase për të përgjithsuar në një këtë librin mësimor, në një kapitull aty, por për një ide të përgjithshme deri tani. Ende nuk ka në një hap të ndërmarrë në këtë drejtim. Në këtë moment, faleminderit Peter, faleminderit Natalia dhe Ellen. Tani do të kalojmë në seancën e tretë prezantimeve. Kolegu Patrice Shumesh dhe Bernhard Schatz nga PricewaterhouseCoopers do të prezantojnë instrumentin online të kësaj shoqërie të quajtur IPSAS in the Box. Patrice, fjala është për ju. Faleminderit shumë, Jose. Ftoj edhe kolegun që të paraqes prezantimin në ekran. Përpara se të fillojmë, mbase një prezantim të shkurtur se kemi dalë me këtë zgjidhje. Kemi një ekip I cili në nivel global ndihmon kolegët në nivele të ndryshme të cilat merren me vendimin e zbatimit të SNKSP-ve dhe kemi rreth 20 vjet që punojmë për projekte të zbatimit të SNKSP-ve duke filluar me Komisionin Evropian në fillim viteve 2000 dhe pastaj duke punuar dhe me organizata të tjera ndërkombëtare dhe me qeveri kudo. Edhe gjatë këtyre projekteve një prej temave e cila ka dalë gjithmonë në krye të problematikave është pikërisht kjo. Pra, në disa prej bisedave që kemi pasur, zgjidhjet duhet marrë parasysh nevojat e kontabilistëve të sektorit publik, të cilat janë të dallueshme, të ndryshme pra nga sektorit e tjerë. Zgjidhja që kemi ndërtuar quhet IPSAS in the Box në anglisht, sepse në gjithë përmbajtja është të përfshirë në këto kuti të ndryshme, së në KSP në kuti, fjallë për fjallë në Shqipë. Shohim 6 kuti, 2 kutit e para, kanë të bëjnë me aspektet e të mësuarit elektronik të kësaj zgjidhje, pastaj në të kuqe, është zgjidhje për certifikimin elektronik, pastaj janë elementet e menaxhimit të dijeve dhe pastaj përmbajtja e të dhënave që do diskutojmë më pas. Fillojmë më njëherë me të parën. Quhet standardet dhe udhëzuesit për praktikat e mira për SNKSP-t. Shohim se cilat janë elementet kryesore të secilit standard, kuadri konceptual për shembull, fillohet me këtë, është mjaft I shkurtër, nuk është shumë I gjatë, thjesht I bën një përshkrim për ata të cilët duan të krijojnë një ide se çfarë është ky standard MITAS, mund të shkoni poshtë për shembull dhe keni të gjithë paketën e standardeve që arrin deri tek SNKSP 42, është I fundit që flet për pagesat sociale. Pastaj kemi edhe indeksin me standardet e me bazë monetare. Pastaj janë udhëzuesit, që nuk janë standarde, por janë thjesht udhëzime, edhe këtu kemi të njëjtën mënyrë. Ajo që është interesante, është që mund të shihni edhe në celular, për shembull, shikoni formati që është ndryshon nga laptopi, por përmbajtja është eksaktësisht e njëjtë. Këtu shihni përmbajtjen e kuti së parë, të janë të gjitha standardet dhe po të klikosh në njërin për tyre, për shembull, jepet në format të lexueshëm shumë lehtë. Mjafton, duke pasur parasysh që mund të keni smartphone për shembull, me gisht mund të shkretoni. Që kjo do të thotë që mund të ashini nga çdo moment, nga çdo vend dhe kjo përmbajtje ofron dhe
aftësi offline, pra nuk është e domosdoshme për disa prej tyre që të jeni të lidhur me internetin, që është që ofron edhe jo pak fleksibilitet. Po t'i kthehemi tani faqes kryesore, shkojmë te kutia e dytë, ku është që është kutia e të mësuarit elektronik, që është thelbi, pjesa më kryesore e kësaj zgjidhje. Ktu ka katër kuti të tjera, katër kuti të tjera. Së pari jam që thotë të mësojmë parimet e SMSP-ve, ku e gjithë përmbajtja është në 9 module, e para është për për SMSP me bazë monetare, po të tjerë pastaj janë me të drejtë të drejtës natore, për shumë po shikojmë aktivet e qëndrueshme, shojmë se në çdo modul kemi një sër mësimesh që mbulojnë një sër temash, si që janë për shumë aktivet afatgjata e materiale, aktivet afatgjata materiale, pra këtu kanë 9 mësime të kjo modul. Të marim të parën për shumë, aktivet afatgjata jo materiale. Po mbulojmë gjithë shka që përfshihet në standard udhëzuese për kufizimin, disa shembuj, dhe pastaj shkojmë tek parimet. Kur shohim se si është shkruar, nuk është thjesht një kopje, copy-paste standardi, është përpiluar në atë mënyrë që të jetë më e lehtë për të mësuar, për të lexuar, për të kuptuar, dhe kemi përfshirë, po të shkojmë këtu më poshtë, kemi përfshirë, si që shini, edhe disa kuti që janë në ngjyrë të kuqe ose të gjelbër, ku i japim disa rekomandime praktike. Pra, nuk janë vetëm parimet teorike, sigurisht shpjegohen parimet teorike në një gjuhë që është e thjeshtë për të kuptuar, por i japim edhe tema shtesë të cilat kanë flasin se si duhen vënë zbatim standardit, ku duhet kushtuar vëmendje dhe roli që mund të luajmë ne. Po të kalim tek matja, gjithçka është e prezantuar në një mënyrë siç e shpjegovam përpara, pastaj janë dhënia e informacionit shpjeguese, një përmbledhje e informacionit shpjeguese që duhen dhënë dhe pastaj zhvillimet në SNKSP që nënvizojmë për shkak se çfarë zhvillime ka pasur ose mund të pritëm në mënyrë që përdoruesi ta di se çfarë pritet të ndodh. Pastaj në fund të secilit mësim ka edhe ushtrime ku mund të testojmë një orit, për shumë nëse unë e klikoj këtë, për shumë thot nuk është e sakt. Tu për shumë, këtë mund të shikojmë që është, nëse e provon dy herë, sistemi thot të më të rego përgjigjen dhe përgjigjen, i thua shumë i the answer, më të rego përgjigjen dhe këtë del dhe përgjigja. Pas të ka dhe një shpjegim përse kjo dojt ishte përgjigja e sakt. Pra, kjo është një element produktiv. Pra, jo vetëm që e gjenë përgjigjen e sakt, po kur e gjenë përgjigjen e sakt, sistemi të sugjeron se cila është përgjigja dhe shpjegimi i asaj përgjigje. Ka pyetje të cilat janë pyetje bazë, po ka edhe, pra elementare, ka edhe pyetje më të avancuara, pyetje disi më të vështira, të cilat janë eksaktësisht atje në mënyrë, si pyetje të bazë, përpiqesh që përgjigjen të hapësh dy herë, nëse është e sakt, të thotë që është e sakt, nëse jo, e provon dy herë dhe pastaj mund të zgjedhësh që të marrësh përgjigjen e sakt dhe të shpjegon pse është përgjigja e sakt kështu. Dhe çfarë duhet të bësh? Që çfarë, do si është arritur te kjo përgjigje? Pra ideja është që të themi që shumë mirë, kur ke një ori të ndryshme të niveleve për SNKSP, pra ka të njërive për SNKSP, vërtet mund të ndjekësh modulit e ndryshme me ritmin tënd personal në mënyrë që të përshtatesh. Po të kalosh një nivel më lartë, edhe një nivel tjetër më lartë, për shumë tek parimet, në të mund shikoni që për modulit të ndryshme ka një sër mësimesh që janë të përfshirë në secilin modul, moduli për prezantimin pasqyrë financiare, moduli për konsolidim, moduli për perseksionit financiare, pra
ka moduli që ka përmbledhje dhe ka edhe një shirit që të tregon se sa përqind ke kryer. Në moment që ke bërë 100% të modulit, mund të gjenerosh një dokument në PDF që është një certifikat, e cila, ja, nëse mund të ashojmë këtu certifikatën, për shembull, si që shihni këtu, kjo certifikat thot që personi prej një certifikat e testet që e ke përfunduar modulin. Për shumë dhe shumë e dobishme që pjesë e zhvillimit të programit profesional, të zhvillimit profesional vazhdueshëm, që mund t'ja të regosh institucionet që nëse ti e ke përfunduar, të regon se ke përfunduar në këtë rast, personi ka mbaruar këtë program, për që është futja në zbatim për e të parë, modulin 8 nga këtë program. Është shumë interesante. Dhe po kështu të më lartë, keni edhe logon e PWC-s, por nëse të shironi, mund të ndryshoni, mund të fusni sistemën e qeverisuar të institucionit tuaj, për gjithë shka mund të bërë si pas nevojave. Po të kalojmë të kthemi, të këparimet, Do kaloj paset e praktika. Për t'i bërë të gjitha modulet duhen 40 orë normalisht. Për një përdorues të zakonshëm me një orim mesatare rreth kontabilitetit. Për disa mund të zgjas pak më shumë, po mesatare është kaq. Kemi një tjetër nën kuti që ka të bëjë me praktikën e ushtrimeve. Tu janë dar, janë kategorizuar disa ndryshe. 5 teste me 20 pyetje bazë dhe 5 me 20 pyetje më të avancuara për t'i dhënë mundësi përdoruesit të ecë më përpara me të mësimin, duke filluar nga më e thjeshta deri ke më e vështira. I përpiqesh, nëse përgjigja nuk është e saktë, ta thot sistemi dhe pastaj ta jep dhe përgjigjen kur nuk e gjen dhe arsye pse është kështu. Arsye pse e kemi bërë është se e ndihmon përdoruesin që të jetë në të njëjtën mjedis ku ai ose ajo do të donte të merrte një provim për të certifikuar. Nëse kalojmë një nivel më lartë dhe themi përveç parimeve, kemi dhe dy nën kuti të tjera në fund, të cilat përfshin vetëm standardet e nxjera më së fundi. Që do të thot, një numër përdoruesish, mund të thonë, unë i di se në këpësot, nuk ka nevoj të kaloj të gjithë standardet. E shikoni formatin, që të regon se në të njëta përmbajtje e gjeni dhe në formë elektronike, mund të shkoni, për shumë po të ngrirë një nivel më lartë, mund të shkoni ke modulet që lidhen me standardet e nxjera kohët më të fundë. Sigurisht këto përdisohen, sepse gjithmonë njëri për e tyre mund të hiqet, mund të dali një standard i ri. Përveç kësaj, kemi dhe ushtrime shtesë, konkretisht raste studimore për zbatimin e standardeve të dalë kote fundit. Po të kalojmë te kutia tjetër, që është certifikimi elektronik, pra vërtetimi elektronik, zakonisht, certifikatat janë një vjeçare, dhe kur ti ish gati, mund të fillosh. Fillon ke kjo butoni start, pra filloni. Si ato ushtrime që ju tregova më herët. Keni 75 minuta, po 1 orë 15 minuta për t'i kaluar pyetjet 30 pyetjet me zgjedhje të shumta. Keni pra një kohë të caktuar. Tre herë, sepse nuk mund të shkosh ta bësh 10 herë
një test, nuk ka më vlerë. Pra, 3 përpjekje është një shifër e mirë. Dhe ajo, 50% që është niveli që e kalon. Kur e kalon, me një certifikat të përgjithshme, në qoftë se. Merë 70%, merë një certifikat që thotë se keni arritur, keni dalë me nota të mira, shumë të mira. Pra, me një certifikat, kur keni kaluar provimin, ku thot, ka ati ikonën, aty lartë, që e ka aplikacioni, pra, dhe të del një PDF që t'jep datën, përqindjen që ke e marë, varet nga ju vetë, për shumë kur ke marrë të 10%, të përqenta tregosh, po mund mos e tregosh. Dhe certifikohet nga Price Water Cooper, apo nga një institut global, që është partner me ne në këtë iniciativë, dhe që janë të gatshëm që ta vendosin emrin e tyre në këtë certifikat. Po në varësi të dëshirësuar, mundeni që të shtoni edhe emblemën e institucionit tuaj, apo të qeverisë suaj, e hiqni për shumëll këto logot e këtyre që janë këtu, PWC-s, apo ati partneri tjetër. Këto ishin përsa i takon të tipareve të certifikimit elektronik, pra janë ato kutit që thamë, pastaj kemi dy kutit të tjera që tregojnë zhvillimet në mësim në DNI. E para, përfshin newsletter një botimi IPSAS që tregojnë se çfarë është diskutuar kohët e fundit në lidhur me lajmet më të fundit të SNKPS-ve. I e jep dhe disa linke të dobishme për të gjetur materiale të botuara apo në fazë e financave publike, ka artikuj interesan, kemi theksuar zhvillimet e fundit lidhura me COVID-in e të tjera, pra këto përdicojnë her pas here, pasta kemi dhe kutin e fundit, që janë burimet të tjera të dobishme, ku janë botimet të ndryshme për financat publike, që lexuesi të ketë jo vetëm, të mësoj vetëm parimet teorike, por dhe botime interesante për kontabilitetin në sektorin publik dhe menaxhimin e financave publike në përgjithësi. Të cila sigurisht i shtash përditësohet rregullisht, sepse sa e që del një publikon, një publikim ne e shtojmë. Dhe së fundit, dhe kjo është edhe në formatin mobil, pra, edhe pse formatimi është pak i ndryshëm, i fundit ka të bëj me përmbajtjen e përshtatur si mbas kërkesave është bosh, sepse i lejojmë klientit, lexuesit, përdoruesit të fusi çfarë atë që do. Në qoftë se për shumë një nga klientët është qeveri dhe për shumë ju keni dhënë një afat të gjithë subjekteve të qeverisë për pasqyrat e konsoliduara apo për diçka tjetër. Të gjitha këto mund të një plan kontabël, i fusni aty, me ne diskutoni strukturën që doni të kini, me koti, me kapituj e tjera, dhe ne shkarkojmë dokumentin që na kërkoni, ju të shkarkojmë, dhe ajo pastaj do të përmbaj informacionin e për organizatën tuaj. Mendojmë që është shumë i dobishëm, sepse IPSAS në kuti është një metod me një ndalesë, të thua, shkojmë mëson të gjitha në një vënd, edhe të ndihmon që të kesh shërben si një bazë të dhënash e gjërë për menaxhimin e
informacionit të përgjithshëm dhe të specifik për organizatën tuaj. Një instrument I dobishëm që ofron një platform. Përveç kësaj, këtu shikoni që mund të vendosni si thash dhe emblemën e qeverisë apo të institutit institucionit tuaj. Mund të jetë mund të perceptohet si një zgjidhje që është zgjidhja juaj. Në këtë rast po të shkoni ke settings, aty gjithçka është në anglisht. Por dhe në frëngjisht, e kemi përkthyer dhe në frëngjisht tani, e kalojmë në frëngjisht për shembull, dhe këtu gjithë përmbajtja është eksaktësisht e njëjtë si anglisht, por në frëngjisht. Objektivi është që të kemi mundësi ta paraqisim në gjuhë të ndryshme, në varësi të kërkesës, sigurisht, ku ka një kërkesë të madhe, mund ta përkthejmë Planin e kemi ta bëjmë dhe në spanjisht, që mund të jetë shumë e dobishme për kolegët e rjetit fokal dhe të Amerikës Latine apo në rusisht për shumë. Të gjithashtu do të ishte me interes për shumë vënde të pulsarit apo në serbo-kroatisht apo në çdo gjuhë tjetër me kusht që të ketë kërkesë. Pra, mundësia ekziston për ta përkthyer zgjidhja, mbështet çdo alfabet. Mund të bëhet në çdo gjuhë. Është shumë fleksibël. Kjo është pak a shumë. Edhe një tjetër që doja të theksoja është që është një instrument mësimi elektronik që të ndihmon të organizosh dhe sistemin e certifikimit në vendin tuaj. Ka të parë për menaxhimin e njerëzve mund ta përshtatësh sipas kërkesave nevojave. Mund të përdoret gjithashtu si një mjet pune mjaft I përshtatshëm në punën e përditshme. Për shembull, ne në Price Water Cooper e përdorim si një instrument pune të përditshëm. Gjithashtu Qofse flasim për përdorime, mund të shërbej si një bazë për hartimin e manualit kontabilitetit, sepse përmbajtje përditësohet vazhdimisht, nuk e kemi ne për detyrë që të përditësojmë materialin kur përgatisim ndonjë manual apo ndonjë kurs, gjithçka bëhet automatikisht. E vetmja gjë që duhet të bëni është ndoshta të gjeni disa shëmbuj konkret që I përshtate në organizatës të tuaj. Ndryshe, ideja është që të kemi një instrument, një mjet, që është shumë I populluar në shumë organizata dhe që mund t'i api, mund të shërbej pra si themel për të pasur një bazë për shpërndarjen edhe popullimin e SNKSP-ve në vënde apo në organizata të ndryshme. E fundit që dua të them është se ne na u desh 2 vite pun që ta përgatisim këtë instrument. Ka qenë është hedhur në treg mbas pushimeve të kaluara. Kemi bërë disa demonstrime me qeveri dhe organizata ndërkombëtare. Dhe çdo herë do të them Diskutime që kemi pasur kanë qenë shumë pozitive. Që tashmë janë disa mira përdorues që e përdorin dhe janë të kënaqur. Dhe ideja është që ta zgjerojmë dhe më shumë. Dhe nëse është e mundur të organizojmë diskutime kokë më kokë me qeverit për shembull apo me të tjerë. Që me kënaqësi pranojnë që të punojnë, të angazhojnë ne për një orë të diskutojnë, të ju tregojnë, të demonstrojnë, si mund të zbatohet kjo në vendin përkatës, çfarë nevoja është ka, si mund të zbatohet. Është diçka që ne mund të ofrojmë me kënaqësi. Më duket se Këto ishin
komentet kryesore apo tiparet kryesore që ne donim të paraqisim, por sigurisht me kënaqësi mund t'i përgjigjem çdo pyetje që mund keni. Faleminderit Patrice. Tani Patriku do të moderoj seancën e fundit. Faleminderit të gjithë prezantuesve. Ju lutem vendosini pyetjet. Më duket se shoh një pyetje këtu. Ndoshta nga Meksiko, është në spanjisht. Ose mund ta përkthesh të lutem? Po nga Garcia. Përpara. Patrice, mbase mund të flisni pak për koston. Po, kjo ishte pyetja, jemi në të njëjtën linjë. Plani ishte që të gjenim një zgjidhje të mirë, e mirë dhe nga pikpamja e çmimit. Ajo që ofrojmë ne është një çmim që është shumë më i ulët se zgjidhje të tjera të ngjashme që gjenden në treg. Nuk do t'ju jap tani një shifër fikse, sepse shifra vazhdon dhe nga numri, varet edhe nga numri i përdoruesve. Më pak se sa zgjidhje e kushtueshme se zgjidhje tradicionale. Ne ideja jonë është që të kemi një numër të madh përdoruesish. Kështu që edhe çmimi ulet shumë nëse arrim një numër të madh përdoruesish. Prandaj nxisim pjesëmarrësit të lidhen me ne dhe ne me kënaqësi do të hyjmë në diskutim me ta edhe për çmimin. Por mund t'ju them se çmimi është mjaft i përballueshëm. E kemi diskutuar me 20-30 qeveri në botë dhe të gjithë kanë menduar që është i përballueshëm. Pra ju lutem na kontaktoni dhe mund të diskutojmë për këtë çështje. Në rregull, faleminderit. Mendova se mos na jepnit një indikacion për atë që ju e quani të përballueshme në krahasuar me kostot të tjera. Varet nga volumi dhe mund të bëjmë dhe ulje zbritje, sigurisht ka shumë mundësi. Në rregull, ndonjë pyetje tjetër? Apo për çdo temë. E di që prezantimet ishin të gjata, morën pyetje edhe gjatë kohës që diskutoheshin prezantimet. Në qoftë se nuk ka pyetje tjera, mbase ose mund të vazhdojmë me seancën tjetër. Po, faleminderit. Po ja kaloj fjalën Armanit, Arman Batjanit, që të shprej fjalët përmbyllëse. Dhe Patrikun mund ta lëm të lirë. Arma nuk të dëgjojmë. Nuk e dëgjojmë. Nuk dëgjojmë. Nuk ju dëgjojmë. Armani vazhdon të mos dëgjohet. Po përpiqet të rregulloj zërin, po ende nuk është rregulluar. Tani po të dëgjojmë. Ju kërkoj ndjesë. Faleminderit Oze, faleminderit të gjithë forcëve pjesëmarrëse. Përsëri një takim tjetër interesant i EduCopit i 12-ti në fakt. Mua prish shumë përshtypje që ndikimi që ka pasur SNKSP dhe
komentet e pjesëmarrësve dhe se si ato janë zbatuar në praktik nga universitetet. Përvoja e Ukrainës është shumë interesante lidhur me programin Masters nga Universiteti Qendror I Kievit për ekonominë, se si ata e zbatojnë në praktik, duke marrë në konsiderat nevojat e sektorit publik dhe përgatitjen e programit për të plotësuar këto nevoja. Më bëri përshtypje planifikimi buxhetit, kurset opsionale të cilat nevojiten vërtet, sepse ndonjëherë perceptimi I kontabilitetit të sektorit publik është pak I ngushtë. Në realitet, pritet shumë më tepër lidhur me aftësitë dhe njohuritë dhe këto zgjedhjet opsionale të ofruara nga Universiteti Ekonomik I Ukrainës janë shumë interes. Gjithashtu, koordinimi, bashkërendimi I tyre me Ministrinë e Financave, që është kyç në punën e gjithë universiteteve, dhe mua më pëlqeu qasja e Ukrainës, që I kthen dhe rishikojnë programin mësimor, bashkëpunojnë me Ministrinë e Financave, është një mësim që duhet ta marrim dhe ne. Ishte shumë interesante, kur mësovëm për kontabilitetin në sektorin publik në Europë nga projekti EPSAM që ishte shumë I interesant I drejtuar nga Universiteti I Rostockut, kurset dhe tekstet falas që ekzistojnë janë të mundshme për EduCopin, shumë me interes që këto mund t'i merrni pa para dhe se përdoruesit mund t'i marrin seancat për harmonizimin e gifësës. I fërësës I janë elementet kyçet të buluara në përmbajtjen. Dhe kjo është shumë e rëndësishëm për konsolidimin e parë nga këndvështrimi ISOS dhe si sektori publik mund të harmonizoj punën e ti. Aftësit e buta ka nevoja për ti forcuar ato, si që u tregua nga Universiteti Rostockut, është mirë që ka kaq shumë raste studimore të cilat mund të përdoren, jo vetëm si për teori, po edhe për të kuptuar më thellë të gjitha, gjithë kontabilitetin e sektorit publik në përgjithësi dhe së në kësë pëtë në veçanti. Pra, element që u trajtua, patëm mundësi të shikojmë që ata instrumentin IPSAS në një kuti, që ishte një instrument mjafti letë për të përdorë, në fakt një nga më të përdorshme që unë kam parë gjatë trajnimeve për SNKSP-t, e shumë I letë për të përdorë, dhe mund të përdorësh edhe në telefon, në mobil, pra celular, si një ushtrim të mësuari dhe zhvillimin e vazhdueshëm profesional, testet e ndryshme, certifikimin dhe në lidhje me standardet e ndalas së fundit. Pra, është një instrument që mund të merret në konsiderat për të përdorur. Takimi sotëm ishte shumë interesant, sepse dëgjuam shumë të ndryshme të përdorimit të këtyre instrumenteve dhe çfarë mund ja, është aty, çfarë ekziston, çfarë mund të përdoret në shkallë botërore dhe në rajonin ton. Falenderoj organizatorët, si shta Ozeja, falenderoj veçanërisht Patrikun për drejtimin e ti dhe kontributin e ti të madh në EduCop. A I e ka ndihmuar EduCopit të bëj këtë udhëtim kaq të mrekullueshëm deri në komunitetin e praktikës, ka krijuar njohuri, na ka ndihmuar të të lidhemi njëri tjetrin, të shkëmbejmë njohurit, dhe bashkë me fokalin falenderit Patrik për punën tënde të mrekullueshme, shpresoj që do na mbështesni ekipin tonë të OZES për të ecur përpara. Falenderit OZES, falenderit organizatorëve,
për një ngjarje tjetër të mrekullueshme në EduCop, Natalia dhe gjithë ekipin. Faleminderit dhe qofshi mirë me shëndet, takohemi në ngjarjen tjetër. Faleminderit të gjithëve.